Sot së bashku me kryetarin e komunës Podjevës, Agim Veliun, në shkruam marveshën për ofrimin e shërbimeve të valës komunës Podjevës. Unë e kam potencu dhe edhe ma herët që valja në një mënyrë apo tjetër në vitet e kaluara ka hub diku një treg prej 12% si rezultati disa proceseve që kanë qenë duke mos përjashtu procesin e privatizimit dhe mbi gjitha zhvillimet tekniko-teknologjike të cilat janë duke e bërë të vetën. Mirë po në këta muajt e fundit, në këta 6-7 muajt e fundit, duke u bazuar në fushatën që kemi njës para punej më parë, fushata e cilin edhe kemi tituluar të gjithë po kthehen, deri me tani kemi arrit një numër të madh të bizneseve dhe individve ta kthejmë në rrjetin tonë, në rrjetin më të madh të telefonisë mobile në vend dhe internetit më të shpejtë të 4G-s. Mu sot është edhe ajo dita kur po fillojmë edhe kthimin e një pjese shumë të rëndësishme, një pjese shumë të afërt me qytetarët, një pjesë të institucioneve vendore, në këtë rast të komunave, dhe po fillojmë me komunën e Podjevës që për mu sot është një kënaqësi dhe është një bullosje e punës të cilën ne jemi duke e bërë në këta muajt e fundit në ofrimin e shërbimeve tona kualitative për të gjithë klientë tanë aktual dhe ata që po kthehen e që po vinë tek ne. Po ne kemi qenë të kënaqur me shërbimet e deri tashme nga vala dhe kemi vendosur që këtë përvojë të mirë ta vazhdojmë dhe ta zgjerojmë. Kështu që kemi vendosur me bënë marrëveshje për shfrytëzimin e shërbimeve të valës, sepse valën e konsiderojmë operator faktikisht tonin, jemi mësuar me te, edhe për arsye sepse komuna e Podjevës është e mbuluar me rrjet, me val në pothuajse gjithë territorin. Kështu që kemë vendosë edhe se institucione komunale ta nënshkrujmë këtë marveshje për shfrytëzim të shërbimeve nga ky operator. Me thonë, momentalisht janë ma tepër se 2000 shfrytëzues që i përfshin kjo marveshje me tendencë të rritjes në të ardhmen.